Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës Glauk Kënjufca sot viziton Greqinë, me çrast do të ketë takime të ndryshme me komisionet parlamentare greke. Rtk ka siguruar agjendën e kryetarit të Kuvendit të Republikës së Kosovës Glauk Kënjufca. Sipas kësaj agjende, fillimisht Kënjufca do të marrë pjesë në një mbledhje të Komisionit të Përgjithshëm për Ekonomi, Infrastrukturë dhe Energji. Më pas ai do të ketë mbledhje edhe me Komisionin e Përgjithshëm për Zhvillim Social, si dhe me Komisionin e Përgjithshëm dhe Drejtësi e Çështje të Brendshme dhe Bashkëpunim në fushën e sigurisë. Ai do të ketë edhe takime të tjera me zyrtarë të lartë të shtetit grek. Shqipëria nga sot merr presidencën në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme e Shqipërisë ka njoftuar se kjo është hera e parë që Shqipëria mban presidencën e Këshillit të Sigurimit të KB-s gjatë mandatit të saj në Këshill. Teksohet se me datën 2 qershor, Kryeministri Rama do të drejtojë debatin e hapur të nivelit të lartë të Këshillit të Sigurimit mbi llogaridhënien ndërkombëtare. Sipas njoftimit të ministrisë, programi i punës i kësaj presidence ndërlidh më së miri përparësitë e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit me zhvillimet më të rëndësishme të sigurisë ndërkombëtare, siç është lufta në Ukrainë. Zyrtarja e Bashkimit Evropian Ketish Schneeberger, e cila është këshilltare lokale, ka mbledhur deri tash mira në shkrimin në peticionin online për liberalizimin e vizave për Kosovën. Schneeberger, duke kërkuar që të ndalet izolimi Kosovës, ka thënë se ka ardhur koha që liberalizimi të ndodhë dhe kosovarët të ndihen të barabartë me qytetarët evropian. Lidhur me Kosovën dhe sa informata keni për të kaluarën në vendit tonë, sa për të marrë dhe të nismën, ashtu që të mund të lëvizim lirshëm në BE. Javën e kaluar kam vizituar Kosovën për herë të parë, për të takuar evropian dhe për gjetur partner për OEC-n. Unë jam kryetare e bordit të kësaj OEC-je. Pra emisar të Vjenës për BE-n dhe mbështesim gjitha vendet që duan të bashkohen në bashkimit e Evropian, pra që kanë vlera të diversitetit, paqes, solidaritetit, demokracisë, drejtave të njerëzit e sundimit të së drejtës. Dhe misioni ynë është që të gjitha vendet në Evropë një ditë të jenë pjesë e bashkimit Evropian për të ruajtur paqen dhe demokracinë në kontinentin tonë të përbashkët. Sot shumë qartë e shohim se sa është e rëndësishme kjo gjë, ai di se si është e jetosh në liri të lëvizjes. Për dalim për të tjerëve, unë e kuptoj dhimbjen e njerëzve në Kosovë dhe kam filluar këtë fushatë për liberalizim të vizave gjatë vizitësime në Kosovë. Ku do të dërgoni këtë peticion dhe sa në shkrime synoni të mblidhni? Unë do të dërgoj të kë prezidenti i komisionit, pastaj edhe prezidenti i Francës dhe aji i këshillit të bashkimit Evropian. Ky i Francës është më i rëndësishme, nuk e di se sa do të nënshkruajnë këtë peticion. Me të vërtet shpresoj që të ketë sa më shumë që është mundur. Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhje me procesin e vendimarrjes në sektorin e energjisë për periudhën 2006-2022 në nivelin legislativ, ekzekutiv, regulator dhe në ndërmarrje publike, sot mban mbledhje. Në këtë mbledhje do të bëhet miratimi i proces verbalit nga mbledhja e datës 25 të muajit të 5 të vitit 2022 dhe përpilimi i listës së dokumentacionit për hetim. Kuvendi ka krijuar dy komisione hetimore për energjinë që ngjallën debatën në Kuvendin e Kosovës dhe që ishin mollë sherri mes pozitës e opozitës. Krimet e luftës në Kosovë vazhdojnë të mbeten të pandëshkuara. Listës së padive për krime lufte janë shtuar dhe mbi 100 kallëzime penale të tjera nga shoqata për krimet e luftës së Gjakova 98-99. Përfaqësues të shoqatës pas dorëzimit të padive në sektorin e krimeve të rënda në Prishtinë thanë se në to figurojnë emrat e personave që sipas tyre kanë kryer masakra e vrasje në Gjakovë.
Ndërkohë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është prezantuar një rezolutë nga kongresisti amerikan Colin Allred, ku kërkohet ndëshkimi i dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Colin, i cili është edhe antar i Komitetit të Punëve të Jashtme, prezantoi këtë rezolutë në nderim dhe mbështetje të vasfjekrës Nicky Goodman, e mbjetuar e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë dhe aktiviste e të drejtave të njerëzit. Përmes kësaj rezolute, e bëhet thirrje SBA-s që të ndajë burime për të siguruar që qeveria serbisë të jetojë dhe ndjekë penalisht të gjithë ata që janë përgjegjës për dhunën seksuale gjatë luftës në Kosovë. Të nërë shikues kaq për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe informacionet më treja, dhe takohemi në edicionin e orës 9. Mirupafshim.